Përshëndetje, ja që u rikthyem sërish. Mbas gjithë recetave të bukura dhe plot ngjyra. Atëherë, për zonja që nuk na kanë parë, në recetën e parë kishim brokolin sufle, gjë që e heqim dhe e shikojmë, duke dhënë edhe. Atëherë brokoli sufle. Që kishte? Kishte panën, djathë kashkavall të grirë, mozzarella dhe gjalp. Gjithmonë mos haroni, në momentin që ne kemi te brokoli, përdorim edhe kërcelin. Përdoret për salatra dhe për shumë gjëra të tjera. Kishim bukën pane, që e kanë qef shumë fëmijët e vegjël, dhe ne, pse jo. Atëre, kemi vezë, që thamë përdoret me vezë, pak qumësht, kanel, mund të vendosim pak vanilje, sheqer pluhur, dhe frutat të pyllit do mëzdoshmërisht. Nëse nuk i kemi, nuk i vendosim, e vendosim me mjaltë. Atëherë, kthehemi në recetën e dytë, gjë që do vendosim, do bëjmë bollgur. Bollguri është vërtet një ushqim tepër i shëndetshëm. Ka ekzistuar që në kohrat e lashta, sepse ishte është gruri i shtypur. Atëherë, për këtë recetë të bollgurit, ne kemi qep të njom, qep të that, kungull, karot, speci kuq, arën, e kam thënë dhe kam rikthënë që vërtet ka vajrat të shëndetshme. Kemi rrushin e that ose boronic, kanel, soja, piper i kuq pluhur dhe mbas shijes mund të vendosim majdanoz. Atëherë, në momentin që ne kemi vendosur vaj ullirit, këtu nuk duhet gjalp, sepse ka goxha përbërës. Atëherë fillojmë me qepën. Një qep e vogël e prerë imët. Vërtet kjo kërkon të prihet imët. Që në fund fare mos na dalin. Mund të vendosni në vend të kripës edhe koncentrat. Gjë që unë them koncentrat e sa më rallë të përdoret, aq më mirë është. Kërkojmë të hiki. Në vend të kripës shumë më mirë është kripa e Himalajës. Janë kripat me erza. Jo kripën e trashë. Atëherë, vendosim urdhëro, qepën. Nuk kemi domate në këtë recetë. Atëherë, e lëmë të skuqet paksa. Marim karotat. Normalisht e karotat do hynë në, do më shumë kohë për jep kolore, ka vitaminat e veta goxha, është vitamina K, jep edhe ngjyrë, jep ngjyrë. Shumë këshillohet që lëngu i karotës të përdoret tek fëmijët e vegjël, por jo që ta shkelim në shumicë. Përdorim, në erza përdorim safranin, kemi thënë për betit e tikuruese, sidomos përdoret shumë dhe në estetik. Atëherë, vendosim karotë. Karotën një të tërë mund të vendosni. Vendosim, bëjm prerjen, e shikoni, bëjm prerje kubike të vogla. Vërtet i duam të jenë al dente, por edhe forma atyre mos të na prishet që dali bukur dhe në pjatë. Ky është një ushqim që vërtet përdoret shumë. Përdoret shumë. Vendosim kungullin. Gjë që të gatuajmë së bashku. Është vërtet moto që ndjekun, të gatuajmë së bashku
dhe revolucion në frigorifer. Me recetën e dytë, unë do bëj dhe recetën tjetër. Atëherë vendosim edhe specat. Specin e kuq, nëse ju doni, dhe specat jeshil ose të verdh, gjë që unë nuk po i përdor, sepse kam në recetën tjetër. Shiko, ka një ka kolore. Atëherë këtu vendos pak krip. Kam thënë gjithmonë vendos në dy pjesë, në fillim fare dhe në këtu. Vendos pak fare kanel. Vendos sërish. E në të vjen gjera atje, pa jo? Atere, këtu kam arat. Kam, unë i kam pjekur pak, prandaj dhe janë të thata. Bëllgurin e kemi zjerë 6 minuta, 7 minuta, sepse kërkon, ka dhe një proces tjetër, që do të përdorim në bashkimin e perimeve. Vendosim pak fare gjalp, pak, shumë pak. Më prish për ndjes, kam që të bëj. Më të kesh gjithë gjalp edhe më sa përdorësh. Vendosni ujë, mund të vendosni pak fare qumësht, sa për t'i dhënë vendosim arat. Unë kam vendosur rushtë të thatë dhe baronicë brënda. Do thua shtim e gjithë të gjyra që vendosë mirë të dali. E, përja që kjo është dhe në formën e kabunis, kjo është dhe përmbushin e gjelit. Shqitë shfarën gjyra që kam dalë. Vendosim edhe pjesën e bulgurit. Kemi thënë që është gjusën e zjerë. Gjë që unë do vendosë godxha sotë. Vendos albana të gjithën. Prokurim e dy mëndje. Atëherë, vendos safranin, sërisht kanelën, e ullim pak nxehtësin, e lëm pak të marin aromat e tyre, vendosim dhe pak uj. Kemi vendosur brënda, unë këtu kam edhe pak spec djeks. Atëre kam përzirë specin djeks me flurin e specit kuq. Qlirohen të gjithë aromat, të gjitha. Është vërtet edhe një guzhinë arabe që përdoret. Në fund fare përdorim pak soja, shumë pak soja. Ka? E kemi në nxehtësim, marim ca qep të njoma. Në fund, në finale,
Duhet ta provojmë gjithmonë përpara nëse kjo mas është e bërë apo jo. Goxha mirë, gjë që për mua do dhe pak fare kryp, të ta që i hodha në pjesën e parë. E kemi ullur nxehtësinë e kësaj. Gjë që i bëjmë edhe një pastrim të territorit tonë. Ka vërtet. Do vendosim pak fare qep të njom, do thuash mos u duket shumë se kjo vërtet është pak. Sërisht. Nëse mbani mend, kemi bërë ananasin e mbushur, që është bërë me oriz. Mund të bëtë me bullgurin. Atëherë, marim edhe pak majdanoz. Tani, thua ti, varet kë quan pak. Për mua kjo është pak, nuk është... E heqim, që mos zgjegim ndonjë gjë. Atëherë, aroma e freskist majdanozit të siel Eli Vadhi. Është njësoj merën e kastravesit paka shumë. Atëherë, kjo është bulguri. Është i thatë, shife? Ka thatë sirën. Të gjitha perimet janë ashtu si duhet të paprishura. Dhe mos haroni, dhe i pyqë përkë në ndihë në shikoj në YouTube, Rezi Djeli. Atëherë, kemi bëjmë një montim të duhur në pjatë. Gjëqë të këtu. Dhe të kemi një pjatë të duhur. Gjëqë, unë vendosë pak këtu. Ka kolore. Kjo nuk ka nevoj për dekor. Sepse ka dekorin vetë. Çdo gjë që mund t'i bëju në dekor kësaj, do jetë shumë e tepërt. Atëherë, besoj se ishte një recetë e këndshme, e shpejtë, ka shumë përbërës, po përbërës e tja të pakt. Mos mendoni një spec, një kungull, një qep që të gjitha ndodhet në shtëpi. Thjesht luani me masa më të vogla ose me masa më të mëdha. Tani kemi një recetë që vërtet sot nuk kam menduar receta shumë dietike. Kam menduar receta që vërtet ti shijoni dhe syrit jetë plot. Dhe syrit jetë plot. Atëherë, vendosim vajnë. Kjo është receta
E fileto s'pullës me speca trikolore. Është një recet shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Luaj me recetat të shpejta. Kam thënë, sot e kam lëshuar shumë dorën. E kam lëshuar shumë dorën. Po, sot është. E kemi përzier me gjalpin. I shtojmë pak zecin. Me luk lëvizim gjalpin që të shkrihet, jo të na të ketë nxehtësit të madhe, thjesht sa të fillojnë këto bulzat e vogla dhe këto zhurma që të bëjnë këto kërsh, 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 është gati. Atëre, për këto na duhet një gjok spule, gjë që do t'a presim në kubik të mëdhenj, unë kam thikën time të madhe, gjë që nuk bëj dot pak të lojfik. Këtu, këtu, një gjok spule, në këto kubikët. Ja ku e kemi. Fillon direkt dhe merë atë faqen, direkt merë faqen. Dhe e në është ku më ndjek, këta shikoni me specat i kam marrë dhe i kam prerë. Jo të vogla, jo të vogla. Të thosha më shumë, pak më shumë se mesatarja prerjen. Heshim gjërat që ne vërtet nuk na duhen. Ky është territori im. Dhe vërtet më pëlqen. Kërkon një zgjerje pak më shumë. Zjerje skuqe, ose stufin, se që themi në gjuhën e kulinaris. Vendosim pak kryp, dihet aroma e gjalpit, e kam thënë, në momenti që fillojnë dhe ndjen aromat, do të thotë që fillon procesi i të bërit gati. Konkretisht, i pulës. Unë mund t'i hedhë pak qumësht, për zbutjen e kësaj gjëje. Unë të përdojnë sojan, dhe pse keni panën. Nuk ka problem. Shë, fillon e bëhet trashja e lëngut. Tu kam vendosur specat e ndryshëm. Shko. Është një gatim që mund të përdorni me oriz. Kemi një recet nesër, kemi axhem pilafin. Bohuni gati për nesër. Axhem pilafi është konë shumë me këtë loj mishi. Kjo mund të bëdhe me salcë. Basë është koha për të bërë dhe përgatitin e salcave. Dhe ju premtoj që nuk do jetë, nuk do zgjasi shumë. Salcat, kremrat e ndryshëm që të fillojnë dhe të shkojnë me... Shiko? Ja, ka të luar ndryshimi këtu. Sëri zhëndos pak fare kripë, pak fare. Specin e kuqë. Pak fare specit të kuqë, shumë pak.
Gjë që thashë i kanë vendosur brënda këtu. Dhe fillon merë atë ngjyrën e bukur. Nuk dua të vendos saltë, sepse me hikin ngjyrat. Me hikin, qiko, ngjyra portokalli, jeshilja, dhe në moment që unë e të saltë, këto fillojnë e marën gati, bëjnë të një trajshme në ngjyrë. Të këtu. Sërisht, nuk i ndahem majdanozit. Me bishta. E lej që të atere dhe të thika. Mësoni mënyrat e prerjes. Janë mënyrat të thjeshta që dhe nëse ju doni të dukeni vërtet para bashkëshortit, të dashurit, vjerës, ku ta di unë, merë një thikën dhe vendoseni majën e thikës, vendoseni të drasa. Dhe bëni një levizje shumë të kollajt. Vetëm kyçin e dorës, ja. Ja. Është diçka e shpejt, e bukur dhe plot fin për femrën. Është fine. Majdanozin e kemi këtu, marim edhe kërcejt në kraun tjetër, urdhëro. Të japin, prerja e kërcillit është si puna e prerjes të erba qipolino, ose të qepa që është karabushe. Edhe ato janë goxhat mira. Atëherë shohim që ka ngelur vetëm në këtu. Vendosim panën. Atëherë për panën që mos kemi vërtet bëjmë një shplarje të kësaj këtu. E bëjmë dhe fshirjen e kësaj që tjetë bukur edhe këndshëm. Kemi thënë, numri një në gatim është pasërtia. Ju se më mërë malli mua të pasëroj gjithë kohën. E lëm pak. Vendosim majdanozin, njëkohësisht edhe e lëm të bëhet trashja, mpiksja. E ulim nxehtësinë. Dhe ja, era e majdanozit është tash livad. Kjo është mëse e bërgati. E kemi fikur komplet këtë që këtu. Shtoj shumë pak qumësht. Dhe lë që të duke vendosur kapakun. Elementet në sajt është e fikur soba e kryojmë. Atere vendosim Gjamir, po duhet që të marim një mas, një diçka që mos në djegi, së është akoma i nxehtë.
kam përdor një lugë me... Kjo shumë shumë mirë shkon me... Vërtet ka shumë erë të mirë. Shumë erë të mirë ka. Losim dhe këtë këtu që t'i kemi të gjitha. Dhe... Ska nevoj se prishet. Thjesh unë doja që të kishte rrethin e saj të duhur. Jep një gatimi tuaj aromë. Besoj se është e duhura. Atëherë këto ishën dhe receta tona, besoj se janë receta jo dhe pak, por me shumë shije. Sot isha shumë tolerante. Shije, kalori dhe miru ta kofshim nesër. Ju mirë presë.